Shkoj. Kjo sezon ka shku shumë mirë, ne kemi pas Dorsma, kemi pas Ahengje dhe kemi kaluar një sezon shumë të mirë. Besoj që kështu këto sezona do të kalojnë edhe vitet e tjera. Kemi pas Bashkëmarmurin, jemi marrë vesh shumë mirë dhe sezona ka qenë shumë e mirë. Në cilat vend ju ka ra me bu ma shumë muzikë? Ne e kemi vendet Prizrenin, Suarekën, Gjakovën, Rovecin. Gjithka. Bile, Arbënuri edhe në Zvicër, se pak gjysë mërgjimtari e kena kështu, se tha herë në Zvicër, herë në Kosovë, a? A më i meson kështu? Jo, gjysë mërgjimtari jo, po, jashtë sezonës, bjem me këmë dhe po. Edhe një mujë, dy e mej. Familjen e ke atje? Familje e kam po në Zvicër, e kam Lozanë, edhe kam faci e kam atje, po. Unë presin shumë mirë, se në grëbet pa pas dikon është problem. Është problem. Po. Ku bëhet, ku është publiku më i mirë? Këtu a në Zvicër? Po i njëri publik është si në Zvicër si këtu. Po, veç këtu në vendet e atje janë mërgjimtarët apo që vinë shqiptar. Ja, ama ata që janë atje janë të vendit. Vetëm se jetojnë dhe punojnë atje, veprojnë. Po, po dhe? Ama janë të njëjtë, përka... Veç po du me ditë kush e bën më mirë, mërgjimtarët a na. Që jetojmë këtu, mërgjimtarë. Okej, ju dy jeni shokë, kolegë, edhe ashtu jeni prej një fshati bashkë. Dhe me thonë, qysh është me qenë shokë të mirë edhe me bo punën bashkë, me punu bashkë? Shokë të mirë, kemi marveshët njëra njëra, që kjo është ma mirë. Që sa vite jeni shokë? Jemi vite prej kërë kemi fillu shkollë fillore, me thonë. Jemi bashkë, që jemi një të fshatë. Edhe jemi njëtës gjeneratë. Ne ka shku gjithmonë mirë, sidomos tash që është edhe puna në lidhë pak ma tepër, rrim pak ma shumë, edhe është shumë mirë. Oke, ju pëthu një veç mirë, për kur ka qenë përplasja e fundit që e keni pas me një tjetërin për muzikë? A, përplasja e fundit, për shumë ndarësëm në fundit. Që ka ndohë? Zakonisht, na flasim për volumin e punu ma qetë pak, i përshëndesë dhe të orkestrës grupin tonë, grupin Art Band, Arrëve me Vërmen. Për plasje kemi vetëm për volumë, tjetër gjënë. Diqka tjetër në krejt, do me thonë... Krejt është okej. Jeni okej, veç të volumë, ja? Vetëm të volumë. Na i ndodhi, diqka që a ju ka ndodhë, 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 ndod